Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e enjte. Territori shqiptar për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 8 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 29 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 17 deri në 27 gradë Celsius. Kukës, 10 deri në 20 gradë. Peshkopi, 15 deri në 26 gradë. Tiranë, 18 deri në 29 gradë Celsius. Durrës, 20 deri në 23 gradë. Kavaj, 21 deri në 23 gradë. Elbasan, 17 deri në 27 gradë Celsius. Berat, 17 deri në 26 gradë. Korçë, 8 deri në 19 gradë. Vlorë, 20 deri në 24 gradë. Gjirokastër, 14 deri në 24 grad. Sarand, 19 deri në 26 grad Celsius.